تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، vazdojmë me shpjegimin e librit të çmuar të autorit Ismail ibn Amr ibn Kathir rahimahullah, me titullin El-Fusul fi Sirrati Rasul sallallahu alaihi wasallam, që do thot kapitujt e jetës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sot është mësimi i tretë dhe kemi mbrit e tema në të cilën ka thonë Ibn Kathiri rahimahullah, lindja dhe fëmiria e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot autori rahimahullah, profeti sallallahu alaihi wasallam ka lindur ditën e han më 2 Rabiul Awwal. Thot disa kanë thënë 8, disa 10 e disa 12 Rabiul Awwal. Zuberi ibn Bettar ka thënë ka lindur në Ramazan, por ky është mendimi i dobët, atë ka përmendur Suhejli në librin e tij. Kjo ka qenë në vitin e elefantit, 50 ditë pas ndodhisë së elefantit. Disa kanë thënë se ka lindur 58 ditë pas ndodhisë, disa kanë thënë se ka lindur 10 vjet më vonë, disa 30 vjet, e disa të tjerë kanë thënë se ka lindur 40 vjet pas vitit të elefantit. E sakta është se ai ka lindur pikërisht në vitin e elefantit. Për këtë Ibrahim ibnul Mundhir al-Hizami, mësuesi i Buhariut, si dhe Khalife ibn Khayyat e të tjerë kanë transmetuar se ka unanimitet mes dietarëve për këtë çështje. Do thot deri këtu është citati i librit. Pra, autori rahimehullah këtu fillon që të flasë për lindjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu në këtë temë flet për atë se kush ka qenë gruaja që i ka dhënë gji pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj fëmiria e tij e hershme sallallahu alaihi wasallam e kështu me radhë. Këtu në fillim, pikrisht ka folur për datën e lindjes së ti dhe për ditën, dhe më thënë cila dit e javës ka qenë kur ka lindë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, cili muaj, si dhe cila dit në atë muaj, dhe më thënë cila datë e ati muaj, dhe në cilin vit. Sa i përket ditës së javës, ka thonë profeti sallallahu aleyhi wasallem ka lindur ditën e hanë. Dë më thonë, për këtë nuk ka dyshim edhe nuk ka divergjenca mes djetarve, dë më thonë ka unanimitet se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem ka lindur ditën e hanë dhe nuk ka kundërshtim mes djetarve, prandaj autori pikën e parë ka përmend këtë, dë më thonë çështjen e parë e ka përmend se dita kur ka lindur pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem ka qenë e han, edhe për këtë çështje nuk ka kundërshtime. Se pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem ka lindur ditën e han, këtë ka treguar vet ai sallallahu alejhi ve sellem, siç transmetohet në Sahihun e Muslimit nga Ebu Katade radhiyallahu anhu, thotë se një beduin ka ardhur te pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem edhe mes tjera shë ka pyet, ja Rasulallah, oj dërguar i Allahut, çka thua në lidhje me agjerimin e ditës han? Ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, dhalike jomun wulidtu fihi, dëmë thënë në këtë dit, unë kam lindur.
wa bu'ithtu fihi, edhe gjithashtu në atë ditë më ka ardhë shpallja. Dhe thot, pasi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka agjeru ditën e hanë, e ka pyet ky beduin se çka është agjerimi i ditës së hanë, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka tregu se ajo është dita në të cilën ka lindur ai sallallahu alaihi wasallam, dhe ajo është dita në të cilën është bë profet, do të thonë kur i ka ardhur shpallja e parë. Gjithashtu në ditën e hanë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është nisë për hijret, dhe më thënë ka dalë prej Mekkes për të shpërngul, për të bë hijret, dhe po ashtu ditën e han ka hi në Medine. Dhe tjetra çështje që lidhet do të thotë me ditën e han, po ashtu edhe ka vdekur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në ditën e han. Këto të gjitha janë ato që i ka transmetua Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka lindur ditën e han, është bërë profet ditën e han, do të thonë i ka ardhur shpallja ditën e han, ka bërë hijret ditën e han, ka hyrë në Medinë ditën e han dhe ka vdekur ditën e han. Do thot këto janë argumente që nuk lën dyshim se lindja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë në ditën e han. Do thot sa i përket caktimit të ditës së javës në të cilën ka lindur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për atë nuk ka dyshim se ka qenë e han. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka agjeru këtë ditë. Prandaj e ka pyet ai beduini, do thot se përse agjerohet ose çka thu për agjerimin e ditës së han, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i është përgjigjur. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me këtë na ka udhëzu neve, do të thonë që ta agjerojmë këtë ditë të javës, se kjo është ditë me rëndësi, prej çështjeve është gjithashtu se ngrihen veprat e tjera me radhë, dhe më thënë kjo ditë ka vlerë prej ditëve tjavës dhe është sunet të agjerohet. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka agjeru dhe gjithashtu selefët i kanë kushtuar rëndësi agjerimit kësaj dite, sahabët edhe pasuesit e tyre më vonshëm, dhe më thënë kanë qenë kujdesshëm në zbatimin e këti suneti. Nuk do thëtë e rëndësishme është kjo ditë, se natë ditë ka lindë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam dhe gjithashtu natë ditë ka fillu të vi shpallja. Atë ditë, do më thënë, është për hap drita, pasi Allahu subhanahu wa taala i ka shiku banorët e tokës, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam në hadith sahih, inna allaha nazara ila ahli al-ard, do të thonë Allahu i ka shikuar banorët e tokës, famaqatuhum arabahum wa ajamahum, do të thonë edhe i ka urry të gjithë arab dhe jo arab, illa baqaya min ahli al-kitab, do të thonë përveç disa të mbeturve që kanë qenë prej ahlul kitab, do të thonë vetëm individ të rrallë që kanë mbetë akoma në fenë e pejgamberëve të mëparshëm. Edhe atëherë Allahu e ka dërgu këtë dritë madhështore dhe këtë udhëzim që është mëshirë dhe shpëtim për njerëzimin. Dhe më thënë, në atë ditë, kur ka qenë e gjithë toka e mbulume me ersiren e ignorancës, me ersiren e shirkut, me ersiren e devijimit, dhe thëtë, në këtë ditë, Allahu e ka dërgu dritën e ti edhe shpirtin me të cilën i ka rinjallë njerëzimin, edhe pa dyshim se ajo është ditë me rëndësi. Ky sunet i bekum, agjerimi i ditës han, është i vështirë. Kuptohet se agjerimi nuk është edhe prej ibadeteve të lehta, se kërkon mbylljen e vetvetes ose kufizimin e vetvetes, lidhjen, pengimin e vetes prej disa epsheve. Prandaj nuk është e lehtë për shumicën e njerëzve, është vetëm për ata të cilve u ka lehtësuar Allahu, do të thonë që Allahu u ka dhënë sukses që ta bëjnë këtë
ibadet. E pasi shumica e njerëzve nuk mund ta zbatojnë, do të thënë janë të dobët, edhe nuk kanë mundësi ose nuk kanë vendosmëri për me zbatu sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, edhe i duket i rën suneti. Atëherë ata kanë shpik diçka tjetër me të cilën pretendojnë se e shprehin lumturin edhe gëzimin për lindjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të thonë nuk e zbatojnë atë çka ka udhëzu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, por kanë nxjerr diçka tjetër që është si zëvendësim për sunetin e tij, dhe zëvendësimi i sunetit nuk ka dyshim se është devijim dhe bidat. Kam caktu një dit brenda vitit ose një natë të vitit në të cilën pretendojnë se e festojnë edhe e kremtojnë lindjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe me këtë pretendojnë, do të thonë, se e shprehin gëzimin për lindjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe se e shprehin dashurinë ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kurse në këtë mënyrë nuk e ka vepru vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk e kanë vepru sahabët, të cilët dashuria e tyre ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është diçka që nuk mund të krahasohet, edhe është diçka që vështirë është për shumicën e njerëzve edhe ta kuptojnë. Mënyra dhe fuqia si ata e kanë dashur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam nuk mundet më krahasu në gjenerata tjera. Dhe ata asnjëherë nuk e kanë festu në këtë mënyrë, dhe më thënë njëherë në vit, lindjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë, dhe më thënë, diçka që nuk e kanë bërë sahabet, që nuk kanë ditë sahabet, ose atë që nuk e kanë praktiku sahabet, a thu në këtë kohë ka njerës që ka janë matë mirë, edhe ma të udhëzumë sësa sahabet dhe e praktikojnë në këtë mirësi, nuk ka dyshim se ajo çka nuk e kanë praktiku sahabët nuk është hajër. Do thotë shprehja e vërtet e dashurisë ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është me zbatimin e sunetit të tij. Do thotë kjo është një prej suneteve që agjerohet dita e hënë. Mirpo edhe përpara kësaj, do thotë njerëzit e kanë obligim t'i binden pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në ato çka i ka sjell prej Allahut, urdhrat, obligimet e kështu me radh, falja e namazeve që është obligimi më i madh prej obligimeve veprore, përmirësimi përpara kësaj, përmirësimi i besimit të drejtë, ashtu si ka besu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe bërja veprave të tjera, edhe një prej atyre çka ka të bëjë me lindjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është agjerimi ditës Han. Kurse këta njerëz që festojnë natën e Mevludit ose javën e Mevludit, si pretendojnë, do të thonë Mevlud në realitet arabisht do thotë Maulid, do thotë ditëlindje. A pretendojnë se duan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kurse nuk i zbatojnë urdhrat që i ka sjell prej Allahut, e nuk i zbatojnë gjithashtu sunetet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse ishe, thash, në besimin e tyre, nuk janë në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në ibadetet e tyre, nuk i bëjnë si që ga bëjnë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në pamjen, ecjen, moralin, sjelljen e tyre, nuk e kanë atë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, e kremtojnë këtë natë për të pretendu se e duan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, sepse kjo është më e lehtë, se aty ka diçka që përshtatet me epset e tyre, ha ngrënie, pirje, këndim e kështu me radhë, ato janë punë të lehta për epshin, edhe ato i duan, kurse ajo çka është sunet ju duket e vështirë edhe nuk e zbatojnë. Allahu subhanahu wa taala ka thënë: "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni." Dhe më thënë, thuaj nëse e doni Allahun, atëherë më ndiqni mua. Dhe më thënë, kjo është shenja e vërtet, e dashuris ndaj Allahut edhe ndaj pejgamberit sallallahu aleyhi vësallem. Edhe kjo është shprejhja e sakt e dashuris ndaj pejgamberit sallallahu aleyhi vësallem. Dhe më thënë, duke e ndjek atë sallallahu aleyhi vësallem.
Edhe çka është interesant, pasi ditën e Han ka një ibadet që është i ligjshëm në shariat, ajo është agjerimi, do thotë. Për këtë nuk ka ihtilaf mes dietarëve, do të thonë nuk ka kundërshtim te muslimanët se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka lind ditën e Han. Se me këtë ditë lidhet një ibadet. Kurse data e lindjes nuk ka do një ibadet caktum për ta. Dhe më thënë, sikur që ka i thojnë data e me vludit, për këtë shkak, ka i khtilaf mes muslimanve. Dhe më thënë, nuk janë të pajtum muslimant. Dhe më thënë, diçka që është e liqme në shëriat, dhe veprohet, gjithë muslimant e pranojnë ditë, dhe më thënë, atë ditë. Kuptohet kur është Ramazani, për shembull, Bajrami, Haxhi, e kështu me radhë, sepse aty është i ligjshëm në shariat i badeti dhe Allahu nuk i ka lanë dhe më thënë musliman të bredhin në ato punë me të cilat i ka ngarku. Kurse për çështjen e mevludit, dhe më thënë atë natë dvitit që e caktojnë, nuk ka dhe një i badet të ligjshëm në shariat, prandaj edhe nuk është e caktume me argument se kur ka ndodhë ajo. Prandaj ka thënë Ibn Kathiri këtu si që lexuam, dhe më thënë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot ka lind ditën e Han, më dy Rabiul Awwal, ky është një mendim. Disa kanë thënë, dhe më thënë disa prej dietarëve kanë thënë se është 8 Rabiul Awwal, disa kanë thënë 10, edhe disa 12 Rabiul Awwal. Këto janë katër mendime, çka janë më të përhapura mes dietarëve se kur ka qenë lindja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kurse mendimi i pestë thot që e ka transmetu, që e ka përmend Zubair ibn Battar, thot se ka lind në Ramazan, kurse ky është mendim shumë i largë, do thot nuk e ka thon askush këtë mendim. Do të thon, ajo që është e sigurt është se ka lind ditën e Han, edhe është e sigurt se ka lind në muajin Rabi'ul Awwal. Sheikh al-Albani rahimahullah ka thon këta mendime, do të thon këto se në cilën datë ka lind pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thotë të gjitha janë pa sened, pa zinxhir transmetimit, nuk ka ndonjë bazë në transmetim, edhe do të thon traditën islame nuk ka bazë që mundet mund mbështet aty se cila prej këtyre datave është. Thot përveç mendimit të atyre që kanë thënë se ka lindur më 8 Rabiul Awwal. Këtë mendime ka transmitu Imam Maliku dhe disa djetar tjerë me senet sahih nga Muhammed ibn Zubair ibn Mut'im. Edhe ai ka qenë tabi i madhë, dëmë thënë fmi i sahabijut. E thot ndoshta për këtë shkak, djetartë ma të mdojtë historis e kanë dogarit këtë mendim të sakt, kurse shumica e djetarve janë të mendimit se është 12 Rabiul Awwal, wallahu a'lam. Do thotë kjo është fjala e Sheikh Imam Albani rahimahullah. Do të thonë si përfundim, pra ka ijma se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka lind Hanën, ka ijma se ka lind në muajin Rabiul Awwal, kurse data ka ihtilaf, do të thonë cila datë ka qenë prej muajit Rabiul Awwal, ka mendime ndryshme të dietarëve dhe nuk ka ndonjë argument në të cilin mundet mu bazu që është argument i fuqishëm për caktimin e datës. Gjithashtu, ajo që është e saktë dhe e sigurt është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka lind në vitin e elefantit. Edhe atë disa ditë veç, do të thënë pak mas ndodhisë që ka ndodhë me elefantin, 50 ditë mbas dodhisë së elefantit. Do thot, e ka përmend këtu Ibn Kathiri, masi ka fol për ditën e javës, muajin, edhe mendimet për cilën ditë të muajit, e ka përmend këtu çështjen e vitit. Ai vit është, do më thonë, kuptohet arabt i kanë caktu datat edhe vitet me ndonjë ndodhi të rëndësishme, që tjetë si referencë, dhe thëtë vitin kur ka ndodhë kjo, ose viti i kësaj, dhe më thënë që tjetë si referencë për të ditë logaritjen e datave dhe viteve.
Atë vit ka ardhë mbreti Jemenit, Ebrahe, me një ushtri të ti, edhe me veti kanë marrë një elefant për ta rënu Qabën. Edhe ndodhia ti është e njohur, kur kanë mri në afërsit Mekkës, në vendin të quajtur Wadi Muhassir, elefanti është ndalë, nuk ka hecë, nuk ka shku për para në drejtim të Qabës. Kure kanë këthy në drejtim e tjera, ka fillu me vrapu. Kure kanë këthy prapë në drejtim të Qabës, është ndalë. Atëherë, Allahu ka dërgu ushtrin e ti prej shpezve, të cilët kanë pas se cili shpend tri gur me veti, dhe më thënë një në sqep edhe ka një në këmpt e tyre, edhe i kanë lëshu, dhe se cili gur ka qëllu ka një njerë, edhe e ka, dhe më thënë, a i ka qenë vrasës, edhe thuhet se, dhe më thënë, guri ku i ka ra në kokë, dhe më thënë, i ka dalë në fund trupit, te për tej. Prandaj, Allahu subhanahu wa ta'ala ka zbrit një sure në lidhje me këtë ndodhi, duke i përkujtu Kurejsht e Mekkes, të cilët e kanë dëshmu, më thënë, e kanë pa atë ndodhi, shumica prej tyre, i përkujton Allahu subhanahu wa ta'ala në surën që e ka quajtur suratul fil, do të thonë surja e elefantit, thot alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, do thotë a nuk e ke pa se si ka ose si u ka bën Allahu atyre njerëzve të elefantit, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, do thonë a nuk e bani përpjekjen e tyre edhe kurthet e tyre të humbura, do thonë në humbje dhe në devijim, wa arsala alejhim tajran e babil, edhe ju dërgoj atyre shpez, tërmihim bi hijjaratim min sigjil, të cilët i gjuanin me gur prej baltës të pjekur, fa gjaalehum ke asfim me kul, edhe i pari sigur ato gjeth të ngrana prej krimbit. Më thënë, njerëzit janë banë atë mënyrë, pasi, si që thuhet, se guri ka depërtu, në më thënë, për tej trupit, dhe është ba, janë ba për pikrisht kështu sikur ky për shkrim, në më thënë, sikur gjethte për ty, por ose të ngrana prej krimbit. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka lind disa dit pas kësaj ndodhije, edhe kjo ka qenë ndodhi madhështore, djetarët thonë se këtë ndodhi Allahu e ka sjellë si para përgatitje ose si para prirje, dhe më thënë, për ndodhin edhe matë madhe, që është lindja dhe ardhja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe gjithashtu, Allahu e ka pru këtë ndodhi si argument për të gjithë njerëzit që kanë qenë në atë rrëthin, për ta kuptu madhështin e Mekkes, edhe rëndësin e Qabës, gjithashtu pozitën e lartë që e ka Mekja dhe Qabja, shpia Allahut. Kjo është, dhe thotë, mendimi me i sakt, është, ose mendimi i sakt, në këtë qështi është, se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka lindë disa ditë, mas kësaj ndodhije, pra në atë vitë. Thot i bënkethirit, disa kanë thonë se ka lindur 58 dit mas dodhis, disa kanë thonë se ka lindur 10 vjet më vonë, disa 30 vjet, e disa të tjerë kanë thonë se ka lindur 20 vjet pas vitit të elefantit. Thot e sakta është se a i ka lindur pikrisht në vitin elefantit, dhe përket, dëmë thënë, ka përmen disa prej djetarve që kanë transmitu edhe i gjma, dëmë thënë, kanë thonë se ka i gjma, pra deri në atë kohë, këta janë djetarë dvjetër të shekullit të tretë, kanë thënë se ka ijma se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka lind në vitin e elefantit. Imam Hakimi, ose Hafidh Hakimi, pra në librin e tij El Mustadrak, ka transmetuar nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma me sened sahih se Abdullah ibn Abbas ka thënë që lindja që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka lind në vitin e elefantit. Pashtu, thët Kajs ibn Makhreme, radhiallahu anhu, ka thanë, unë dhe i dërguar i Allahut, sallallahu aleyhi vesellem, kemi lindur në vitin e elefantit. Dhe thët, edhe ky sahabi, gjithashtu, ka tregu
për vetë dhe për pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem, se kanë lindur të njëjtin vit, edhe ka qenë viti elefantit. Do të thonë, këto janë çështje të sigurta me argumente edhe të prera, se do të thonë këto ndodhi edhe këto data ose ditë janë të sigurta që kanë argumente. Për lindjen e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, në për libra të ndryshëm të sirës përmenden ndodhi të çuditshme. Do të thonë sidomos librat që janë shumë të zgjeruara përmendin çështje të shumta. Sepse kuptohet librat më voluminoz që janë, dietarët janë mundu mi përmbledh çdo gjë që përmendet në atë temë. Mirë, pa ata i kanë përmendë edhe senedet që mu ditë, përse unë ka diçka që është e sakt, diçka që nuk është e sakt, por e kanë fut në liber sepse është përmend në atë tem. Dhe në lidhje me kohën kur ka lindur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, janë përmend shumë ndodhi të cilat janë pa senet, dhe më thënë nuk kanë bazë, ose janë me senet që tregojnë se janë me udu, ose dobësi të mëdha që kanë, dhe thëtë përfundimi është se ato lajme nuk janë të sakta. Disa pëtyre janë se, dhe më thonë, kur galin për nga meri sallallahu aleyhi vësallem, Kisrës, palatit Kisrës janë rëzu 14 balkone, ose se është fik zjarri persve, zjarë putizve. Gjithashtu transmitime se kalin për nga meri sallallahu aleyhi vësallem i bam sunet e kështu me radhë, gjitha këto nuk kanë bazë, dhe janë transmitime ose trilluara ose transmitive pa bazë. Për këtë shkak, duhet e kuptojmë pse është më rëndësi që fillestarin, se cilën dituri, edhe sidomos në çështjen e në temën e sirës, duhet me fillu me libra të shkurt, sepse librat e shkurt i përmenin vetëm çështjet më të rëndësishme edhe vetëm më të saktat. Do të thonë, prandaj duhet me fillu me mësu njëherë atë që është sakt, dhe pastaj nëse do zgjerim, vazhdon me libra më të gjerë. Më tutje thot autori rahimahullah, babai profetit sallallahu aleyhi vesellem ka vdekur duke qenë ai akoma në barkun e nanës ti. Pastaj thot disa kanë thënë se ka vdekur disa muaj pas lindjes së ti, disa kanë thënë një vit, e disa se ai ka vdekur 2 vjet pas lindjes së profetit sallallahu alaihi wasallam, e sakt është e para. Do të thonë autori këtu e ka përmend, siç tham në fillim, metodologjia e autorit është në fillim e përmend atë që është e sakt, pastaj përmend mendime të tjera. Do të thonë e sakta është se baba i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka vdekur përpara se të lindë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do të thonë përderi sa i ka qenë akoma në barkun e nënës së ti, që do më thënë se pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka lind jetim, do më thënë ka lind si jetim, nuk është bën jetim më vonë, por ka lindur si jetim, dhe kjo është forma më e madhe e jetimllokut. Do më thënë ndryshe është kur lind një fëmijë me tudi prind, e mas një kohë i vdes baba, për shembull, pas disa muajve ose pas disa vjetve, edhe e merr atë epitetin se është jetim. Dhe ndryshe është ai që në lindje, do të thënë përpara se të lindë, ka qenë jetim. Prandaj do të thënë kjo është forma më e madhe e jetimllëkut. Prandaj Allahu subhanahu wa taala i është drejtuar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në surën Duha, ka thënë elem yajid ke yatimen fa awa, do të thonë a nuk gjeti Allahu ty yatim dhe të strehoj, wa wajadaka dallan fa hada, edhe gjeti të devijuar dhe të udhëzoj, wa wajadaka ailan fa aghna, edhe të gjeti të varfër dhe të pasuroj. Në këtë ajet wa wajadaka dallan fa hada, të gjeti të devijuar dhe të udhëzoj, nuk do më thënë se pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka qenë fejnë mushrikëve të Mekës. Ajo është, do thëtë pejgamberët janë të pastër prej shirkut gjithmonë.
Mirë po, qëllimi i devijuar, i fjales, du më thënë, i kësaj fjale i devijuar, është se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam nuk ka ditë çështje, detaje, du më thënë, prej shëriatit të Allahut, të cilin Allahu ja ka mësu më vonë. Edhe argument për këta është ajeti tjetër, në surën Shura, ku thot Allahu, wa këdhalika auhajna ilejke ruham min emrina, dhe më thënë ne ty të shpallëm këtë shpirt ose jetes, si që kemi tregu në rastet tjera, se udhëzimi është shpirt edhe gjallëri për njerëzit. Dhe më thënë të shpallëm këtë udhëzim, shpirtin prej urdrit ton, ma kun të të dri me l'kitabu wa lel iman. Dhe më thënë ti nuk e dije deri atëherë se çka është libri, çka është shkrimi, as nuk e dije çka është besimi. Walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina, por ne e bëm këtë dritë me të cilën e udhëzojmë kënd të duam prej robërve ton. Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, edhe ti udhëzon në rrugë të drejtë. Do thotë ajo që nuk ka pas udhëzim pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do thotë nuk ka pas udhëzim për detaje të shëriatit që ja ka mësu Allahu subhanahu wa ta'ala më vonë, dhe jo se nuk ka qenë i udhëzum, pra asësi dhe thot nuk thuhet se aj ka qenë në shirk, edhe nuk ka, dhe më thonë, nëse ka ra në shirk. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë i pastër prej kësaj. Si do qoftë, pra kur ka vdek baba i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka qenë në Medinë, ka shku për një tregti për babën e ti, ose dhe më thënë disa thënë ka shku për me ble hurma prej Medines, dhe është smun Medine dhe kam bet gjatë smundjes aty deri sa ka vdek dhe është varos në Medine. Kur ka vdek ka pas 25 vjet, edhe aja është kurbani i dytë, kurse kurbani i parë është Ismaili alayhi salatu wassalam. Në hadith, nduket se e përmenda në mësimin e parë ose dytin, hadith që i atribohet pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, un jam biri i dy kurbanave. Ky është hadith i dobët, nuk është sahih. Do thotë nuk është prej fjalës së pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Ky tekst, un jam biri i dy kurbanave, këtë nuk e ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, do të thonë hadithi është i dobët, pra nuk mund të thuhet se e ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, kuptimi është ashtu siç e treguam, se Ismaili alaihi salatu wasallam është ai i cili është dashur mu prej kurban, siç përmendet ndodhia e tij në Kur'an, se kur Allahu e ka urdhëruar Ibrahimin alaihi salam, ai i ka treguar djalit vet Ismailit alaihi salatu wasallam, edhe i ka thonë se mu më ka ardhë urdhri që të të baj ty kurban, dhe ajo është dorzu, gjithashtu është nështru urdhrit Allahut, edhe ka thonë bëje atë që të urdhron Allahu, edhe unë do të jem durimtar, e kështu me radhë. Dëmë thonë të dy, edhe baba edhe i biri, dëmë thonë janë nështru urdhrit Allahut, edhe Allahu ja ka sjell zëvendësimin një dash, dëmë thonë, dhe thika, pasi e ka vendosë Ibrahimi alayhi salatu wasalam thikën në qafën e Ismailit, atëherë, dhe më thënë, është tregu se e ka cunë ven urdhrin e Allahut, dhe Allahu ja ka zëndësu me një kurban matë mirë, dhe më thënë, me një dash. Po ashtu, Abdullah ibn Abbas, radhiallahu anhuma, e përmend edhe ndodhin e therjes së Abdullahut, babës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sepse Abdul Muttalibi ka bë nedhër, do më thënë është zotu, se nëse jep Allahu 10 fëmi, njanin për e tyre dhe ta therë, ose të fundin për e tyre dhe ta baje kurban për Allahun. Edhe kjo mas një ndodhije tjetër, se e ka gjetë vendin e pusit zemzemit e kështu me radhë, mirë po nuk ka pas djemë që ti ndihmojnë, edhe prandaj ka po këtë zotim, ka thonë nëse Allahum jep 10 djem, une të fundit dhe ta baj kurban për Allahun. Mirë po kur ka lind Abdullahu, edhe kur është rrit,
Kuptohet se secili prind e di se fëmia më i vogël është më i dashur i edhe më i afërt i me prindin. Dhe ati i është dhimbt, kështu që ka vendos me qitë short, me hedhë short, dhe thotë mes ti edhe deveve, deri sa ka rritë numri i deveve 100, edhe ju ka ra short i deveve, kështu që në vend të Abdullahut i ka therë 100 deve, dhe më thonë për të plëcu atë premtimin për kurban. Dhe thotë, prandaj, ajo është kurbani i dytë. Këtu, si që tha Ibn Kathiri, dhe më thonë, mendimi i parë është ai më i sakti se Abdullahu, baba i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka vdekur për para se të linte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe më thonë, përderisa ishte në barkun e nënës së tij. Dhe ka përmend mendimet tjera, mirë po ato nuk janë të sakta, sepse është përmend në sahihun e muslimit nga Muhammed ibn Shihab al-Zuhri, se ka vdek, du më thënë, baba e ti për para se të linte për nga meri sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu edhe Hakimi me senet Hasan ka transmitu nga Qais ibn Makhrama, radhiallahu anhu, i cili thotë, babai të dërguarit sallallahu alaihi wasallam ka vdekur kur nëna e tij ka qenë me barr me ta. Edhe Ibn Kaimi gjithashtu ka pruar argumente se vdekja e Abdullahit ka qenë përpara lindjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj thot Ibn Kathiri rahimahullah, pas lindjes u kërkua një grua që do t'i jepte gji, edhe e kanë zgjedhur nga fisi Banu Sa'd. Dhe këtë detyrë e mori Halimja, Halime Sa'dija, dhe më thënë Halime nga fisi Banu Sa'd, thot kjo është transmituar me transmitim të sakt. Tek ajo, në fisin Banu Sa'd, ka qëndruar rreth 4 vjetës, atje ju hap gjoksi për t'ju pastruar zemra, dhe pas kësaj Halimja e ktheu tek e ama. Dhe thot, atëherë, ka qenë gjithashtu tradit që ju kanë gjetë gjithën se fmive, sidomos në për të beduin, dëmë thënë në për shkretir, ku fmija bëhet maj fort edhe maj shëndetshëm, dhe e kanë zgjedhë Halimen nga fisi Beni Saad për t'i dhënë gjipë nga Merit sallallahu aleyhi vësallem, dhe jo e kanë bajtë aty të fisi Beni Saad 4 vjetë. Për vetë saj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithashtu ka pi gji prej robreshës Ebu Lehebit, Thuwejbe, e ka pas lagapin Thuwejbe, për ndryshe emrin e ka pas Berake, ka qenë robresh nga Etiopia, dhe prej saj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pi gji, gjithashtu edhe mixha i tij, Hamza, radhiallahu anhu, edhe ai ka pigji të e njëjta gjithënse, kështu që pejgamberi sallallahu alejhi vesellem e ka Hamzën, përveç se e ka xhaxha, e ka edhe vlla prej Xhirit. Halimja ka dashur ta mbajë pejgamberin sallallahu alejhi vesellem kohë më gjatë, mirë po kur ka ndodhur kjo ndodhi që kanë ardhur dy melekë, ja kanë hap gjoksin pejgamberit sallallahu alejhi vesellem dhe ja kanë pastruar zemrën, atëherë ajo është friksuar edhe gjithashtu, do më thëmë, ka pas frikë për përgjithsin e saj, dhe ka këthy fëmijën të nëna vetë. Ndodhia e hapjes gjoksit, kjo është ndodhia e parë. Disa djetarë kanë thonë se kanë ndodhë dy herë, disa kanë thonë tre herë, disa katër herë. Ibn Hajeri, rahimahullah, ka tregu se, du më thënë, ka vërtetu se kjo ndodhi nuk ka ndodhë vetëm një herë. Du më thënë, pa dyshim se ka ndodhë më shumë herë. Por, Ibn Hajeri është i mendimit se kjo ka qenë tre herë. Njëherë ka ndodhë në fëmiri, në këtë rast, ku ka qenë të Banu Sa'd, edhe njëherë kur është dërgu për pejgamber, du më thënë, kur i ka ardhë shpallja, dhe njëherë për para Mi'rajit, për para se të hipet në qiell. Pastaj thot autori rahimahullah,
E ama e mori për në Medine që t'i vizitoj dajallart e ti, për ajo vdiq rrugës duke u këthyr për në Mekke, në vendin e quajtur El Ebua. Atëher, a i kishte 6 vjetë, 3 muaj dhe 10 ditë. Disa kanë thënë se ka pasur 4 vjetë. Muslimi në sahihun e ti ka transmituar se kur i dërguar i Allahut sallallahu aleyhi wasallem, kaloi ka El Ebua, duke shkuar për në Mekke në vitin e çlirimit Mekkes, i kërkoi leje Zotit të tij që ta vizitonte varrin e të ëmës. Allahu i lejoi. Atëherë ai shkoi te varri, ku qau dhe i bëri të qajin ata që ishin rreth tij. Atëherë me vete kishte 1000 veta me parzmore. Do thotë këtu e ka përmend Ibn Kathiri ndodhin e vdekjes së nënës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ajo ka shku në Medine që t'i vizitoj dajallart e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, edhe ato janë dajt e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam nga ana e gjyshit të tij Abdul Muttalibit, se treguam më herët se ai ka pas dajt në Medine, edhe atje ka qenë kur ka vdek baba i tij. Pastaj xhaxha i tij Muttalibi ka shku e ka marr prej Medines dhe kanë shku, do thot, për t'i vizitu ata. Mirë për rrugës duke u këthy, ka vdek nana e pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem, edhe ajo gjithashtu pranë në fëmirin e hershme. Kështu që pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem shumë herët ka mbet edhe pa nan, dhe jetimlloku i ti ka qenë edhe më i fort në këtë rast, do thot që kur ka lind, babën e ka pas të vdekur, edhe nana i ka vdek në fëmirin e hershme. Pastaj thot Ibn Kathiri, pasi i vdi që ama, për të u kujdes Ummu Ejmen, ajo ishte robresht të cilën a i e trashigoj nga i ati, kurse kujdestarin e ti e mori gjyshi i ti Abdul Muttalibi. Kur i dërguar i Allahut sallallahu aleyhi wasallem u bë 8 vjeç, vdiq gjyshi i ti, i cili atë i ala porosi xhaxhait të tij Ebu Talibit, i cili ishte vllai i Abdullahut nga të dy prindrit. Ai e mori kujdestarin për të dhe i kushtoi vëmendje shumë të madhe. Ai gjithashtu e ndihmoi me ndihmë madhështore kur Allahu ia zbriti shpalljen, megjithse vazhdoi në shirk deri në vdekje. Për shkak të kësaj, Allahu ia ka lehtësuar dënimin, siç është vërtetuar në hadith sahih. Ummu Ejmen ishte ajo si, që quhet në gjuhën tonë dado, do më thënë ajo që ka është kujdes për pejgamberin sallallahu aleyhi wasallem, si që kujdesen, do thëtë, në se cilën ko, ka njerëzit marrin gra për të kujdes për fëmit, sidomos kur nuk e ka nanon, atëherë pa tjetër, ketë një grua që do të kujdeset për ta. Dhe ajo ishte Ummu Ejmen, e cila në realitet kjo është se nga trova me robreshen e par. Kjo e ka pas emrin Berake El Habeshije. Atë e ka trashigu për nga meri sallallahu alaihi wasallam si robresh, sepse baba i ti e ka pas robresh këta. Më thënë, për nga meri sallallahu alaihi wasallam prej babës vetë ka trashigu 5 deve dhe një robresh që ka qenë Ummu Ejmen. Dhe ajo e ka pranu islamin, ka vdek, mas vdekjes pejgamberit sallallahu aleyhi vësallem. Pejgamberit sallallahu aleyhi vësallem e ka martu me Zejd ibn al-Haritha, edhe e kan lind Usamen, Usame ibn Zejdin, radiallahu anhum e gjmein. Do thot, Zejd ibn al-Haritha ka qenë bir i adoptuar i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të thonë mas një ndodhje që ka ndodhur se e ka pas si rob, edhe kur kanë ardhur familja vet që ta lirojnë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju ka thënë, do ta lëm vet Zejdin zgjedhë, nëse do të vinje te ju, e liroj pa pagesë. A nëse do të rrije këtu, atëherë nuk pranoj pa marr parasysh se çka doni të më paguani. Atëherë, ai ka zgjedhë që të rrijë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pas kësaj
ka lajmru, dhe më thënë Mekke, ka thënë Zejdi tash është biri im, unë e trashigoj dhe ajmë trashigon. Mirë po kjo ka qenë për para shpaljes, kurse më vonë, Allahu subhanahu wa ta'ala ka ndalu këtë birësimin ose adoptimin, dhe ka urdhru që se cili të emërtohet me emrin e babajt vetë, e jo në emër të dikuj tjetër. Prandaj, dhe më thënë, djetë, emri ti është Zejd ibn Haritha. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem e ka dashur shumë, pra si të shihet prej historisë të tij. Gjithashtu e ka dashur edhe këtë robresh që ka kujdes për të, që të cilën e ka pas Dado, domethënë. Dhe këta të dy i ka martu, prej tyre ka lind Usame ibn Zejd, i njohur, të cilin gjithashtu pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem e ka dashur shumë. Në sahihun e muslimit transmetohet se kur ka vdek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Ebu Bekri dhe Omeri radhiallahu anhu kanë shku te Ummu Ejmen edhe kanë gjet duke qar. I kanë thonë pse po qanoj Ummu Ejmen, ajo ka thonë une nuk qaj për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, sepse e di se ajo çka e pretat te Allahu është shumë më e mirë se sa ajo që është në dunja. Mirë po, unë për qaj, pse ndërpre wahji. Dëmë thënë është ndërpre shpallja ma, nuk zbret shpallje prej Allahut. Edhe kjo fjalë i ka shtu edhe Ebu Bekrin dhe Omerin, radhiallahu anhume, dëmë thënë të qajnë me të madhe për këtë ndërprerje të kësaj mirësie. Dë thëtë, atë kujdesin si për fëmi në aspekt dados, dhe më thënë, e ka pas Ummu Ejmen, kurse kujdestarin edhe përgjegjësin për pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem e ka pas gjyshi i tij Abdul Muttalibi. Edhe ai mas një kohë të shkurt ka vdek dhe ja ka, i ka lënë testament ose porosi djalit vet Ebu Talibit, dhe më thënë xhaxhait pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, që ai ta marrë kujdestarin për pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem. Edhe Abdul Muttalibi ka pas dashuri të madhe për pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem, e ka nderuar shumë dhe e ka ul në vendin e tij, ai ku e ka pas pozitën natë kuvendin e kurajshitëve, se ai ka qenë shumë i respektuar edhe me pozitë lart në mesin e kurajshitëve. Vendi i tij ka qenë i posaçëm për ta dhe ai e ka lejuar vetëm pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem që të ulet aty. Pastaj ja kalon kujdestarin Ebu Talibit, sepse Ebu Talibi e ka pas nënën e njëjtë me Abdullahin, babën e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem. Do thotë e ka pas prej gruas të njëjtë Abdul Muttalibit, do thonë ka qenë më i afërt. Edhe gjithashtu është duk edhe në atë kohë dashuria e tij e veçantë dhe kujdesi i tij i madh që e ka pas për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe Ebu Talibi ka vazhduar me këtë dashuri, është kujdes për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam derisa e ka rrit, dhe kujdesi dhe dashuria e tij e veçantë kanë vazhduar deri sa ka qenë gjallë Ebu Talibi. Saqë nëse sheh se çfarë përkrahje edhe masi është bën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, përkrahjen edhe ndihmën që ka ofru Ebu Talibi janë, do më thënë, pozita të çuditshme, duke ditë se ai nuk e ka pranu fejnë e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, mirë po, dhe ka mbet, do më thënë, qështu si mushrik, por ndihmën që ka pa pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem është me të vërtet për tu habit. Edhe kjo është për me na vërtetu se udhëzimi vjen vetëm prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Kën do Allahu e udhëzon dhe kën nuk do, nuk e udhëzon. Prandaj nuk duhet me mendu njeriu se udhëzimin dikush e fiton me ndonjë merit ose ndonjë afërsi e kështu me radhë. Allahu subhanahu wa ta'ala ka thonë innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Do të thonë ti nuk mundesh me udhëzu kën do ti, por Allahu e udhëzon kënd të doj, wa huwa a'lamu bil muhtadin, edhe Allahu është më i ditur për të udhëzuarit. Ky ajet ka ardhur pasi
në momentet e vdekjes, do thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është mundu pa ndërprer për ta udhëzu xhaxhajin e tij, Ebu Talibin, që e ka pas ndihmës shumë të afërt. Ja ka shfaq islamin edhe e ka nxit edhe e ka thirrë kështu me radhë, mirë po ai nuk e ka pranuar. Dhe në momentet e fundit, për para vdekjes, po ashtu i ka shku edhe i ka thonë, ja, o, Xhaxha, thuje një fjalë me të cilën do të kem argument për ty për para Allahut. Mirë po, shokët e ti prej mushrikve, gjithashtu kanë qenë aty, kanë thonë, jo, vdis në fejnë Abdul Muttalibit, du më thonë babalarve tonë. Pas taj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam prapi ka thonë, o, Xhaxha, thuje një fjalë vetëm që ta kem si argument për ty për para Allahut, edhe ata i kanë thonë, jo, në fejnë Abdul Muttalibit, edhe ma në funa i ka thonë, du të vdes në fejnë Abdul Muttalibit. Prandaj, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është mërzit shumë, është brengos shumë, është piklu, du më thonë, pse nuk hinin islam për para vdekjes, edhe si gajret, si thëmin, e dëmë thënë për me alargu këtë piklim, Allahu subhanahu wa ta'ala i ka thënë se ti nuk mund është me udhëzu këndo ti, për vetëm Allahu e udhëzon këndoje aj. Pastaj, pas vdekjes, nga dashuria e madhe ose nga keqardhja, do thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ka thonë, unë do të bëj istighfar për ty, përveç nëse më ndalon Allahu, ose do të bëj istighfar për ty deri sa nuk më ndalon Allahu. Do më thonë se kjo është qështje e fesë, është qështje e ligjeve të Allahut. Atë që ka urdhru dhe që ka ndalu Allahu, ajo duhet respektohet. Jo emocionet dhe ndjenjat për dikan, qoftë ajo dashuri, ose urrejti, ose keqardhi, ose pa marë parasysh, dhe më thonë nuk veprohet në fe si pas ndjenjave dhe emocioneve, po vetëm si pas shpalljes prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Pasi e ka thonë këtë fjalë, Allahu ka zbrit ajetin, ma kane lin nebiji wal ledhina amenu en jastaghfiru lil mushrikin, walau kanu uli kurba. Dhe më thonë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe besimtarët nuk kanë të drejtë të bëjnë istighfar për mushrikt, edhe nëse ata janë prej familjes më të afërt. Min ba'di ma të bejën e lehum, ennehum ashabul gjehim, dhe më thënë pasi u kuptu se ata janë banor të gjehennemit. Do thotë, Ebu Talibi e ka ndihmu për nga merin sallallahu alaihi wasallam shumë, e ka përkra, ka bot durim me ta, ma ndi edhe ka sakrifiku se kur mushrikt tjerë, dhe më thënë, kanë vendosë që ti bojkotojnë në një lugin muslimant, edhe Ebu Talibi ka qenë me ata, do thot, 3 vjetë ka duru në bojkotin e mushrikve, për të ndihmu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, Ibn Kathiri, në librin e ti El Bidaya wal Nihaya, ka thonë, sikur mos kishte qenë ndalume që mu lutë për mushrik, do më thonë, me bëj istighfar për mushrik, atëherë do të kishim bëj istighfar për Ebu Talibin, edhe do të kishim kërku mëshirë për ta. Do më thonë, sikur mos tishte ndalume, do të kishim thënë rahimahullah pas emrit të ti. Mirë po, ajo, do më thënë, realiteti është se ai ka vdek në fen e mushrikve dhe është prej banorve të gjehennemit. Mirë po, dënimi i letësohet për shkak të këti kontributi. Kur ka qenë gjallë, kanë ardhë mushrik të Ebu Talibi, edhe i kanë folë që, dhe më thanë, me ndalë këtë, pra djalin e vlajtë tanë, ndale prej kësaj që ka përbanë, se përna i nënçmonë zotat, përna nënçmonë logikën tonë, e kështu me radhë, Edhe Ebu Talibi ka shku i ka folë për nga merit sallallahu alaihi wasallam, edhe i ka thonë, leje këtë rrugë ose këtë qëllim për të cilin ti po thret, atëherë paqësohesh me popullin tan, rregullohen çështjet e kështu me radhë, do të thonë me nxitje të ndryshme, me gjithashtu edhe duke përmend anët negative ai që i ka perceptu. Mirë po pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem i ka thonë, o Xhaxha,
sikur të ma japin djelin në kraun e djath edhe hanën në kraun e majt, une nuk tërhiqem nga kjo rrugë, dhe më thënë për të cilën më ka urdhru Allahu subhanahu wa ta'ala. Nuk ka kompromise për të shkel urdhrin e Allahu subhanahu wa ta'ala. Nuk mundet me mendu se me lan udhën që ka urdhru Allahu edhe udhën që ka ndjek për nga merin sallallahu alaihi wasallam është e arsyshme për një post me hi imam xhamie ose me marrë një post në basi islame ose ande ose këte, dhe më thënë nuk ekziston diçka që mundet me arsyetu dikan me lan rrugën e për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Për nga meri sallallahu alaihi wasallam është shembulli jon maj mirë edhe është shembulltyra të cilën e pasojmë. Ka thonë nuk ekziston dunja diçka, edhe nëse ka mundësi që nuk mundet asnjëherë me ndodh, të ma bin dilin, të ma japin dorën e djathtë edhe hanën dorën e majtë, nuk tërhiqen prej kësaj rrugë. Atëherë Abu Talibi ka pa vendosmërinë e për nga meri sallallahu alaihi wasallam edhe ka shku, është këthyt e mushrikt edhe ju ka thonë, une kam e vazhdu me përkra Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem derin vdekje. Dhe thot nuk ka asgja, ata e kanë ndasht njërën, ose të largohet Ebu Talibi prej ti, ose pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem të largohet prej fesë të ti, sepse gjithashtu Ebu Talibi e ka trashigu pozitën e lartë që ka pas të Kurejshit. Prandaj, ata nuk e kanë marrë guximin me sulmu direkt për nga merin sallallahu alaihi wasallam, vetëm për shkak të mbrojtjes së Ebu Talibit. Pastaj Ebu Talibi e ka thur një poezi, se kuptohet arabët e asaj kohë kanë qenë orator shumë të fuqishëm, edhe në raste më madhështore ose në rrethana, do të thonë ku kërkohet, më thon një fjalë më e fuqishme, kanë thonë në formë të poezis. Edhe ajo poezi është e transmitu me shumë, edhe shumë është interesant nëse e analizojmë. Thot, ka thonë, Wallahi len jasilu i lejke bi gjemrihim, hatta u esse defit të rabi defina. Thot, pasha Allahun, ata nuk kanë mundësi të arrinë deri të ti, pa marë parasysh edhe nëse mblidhen të gjithë, deri sa unë të shtrihem në tokë i varrosur. Fasda bi emrike ma alejke gadadatun wa ebshir bi dhake wa karre minhu ujuna. Dhe thët ti vazhdo me këtë rrugën tënde, me qështjen tënde, nuk do të kesh penges edhe përgëzo se do t'jesh i knaqur, dhe më thënë me këtë me arritjen qka do t'arrish. Pas ta ka thënë wa da'autani wa araftu enneke nasihi. Dhe më thënë ti më thire mu edhe unë e di se ti ma do mu të mirën edhe je i sinqertë. Wala qad sadaqta wa kunt thamma amina, edhe e ke thon vërtetën dhe ti je besnik. Do të thon ti më ke thirr në fe, edhe unë e di se ti për të mirë më thirr. Edhe e di se ajo që thuash është e vërtetë. Thot wa aradta dinan qad alimtu bi annahu min khairi adyani al-bariyati dina. Edhe ma ofrove një fe që unë e di se ajo fe është më e mira e krejt feve të njerëzimit. Atëherë pse nuk hin islam? Dhe më thonë e di se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka thirrë dhe ka këshillu për të mirë, edhe e di se ajo flet të vërtetën, edhe gjithashtu është i bindur se kjo fe është feja më e mirë, edhe më e sakt, mirë po nuk ka hi. Pse? Thot, leulel me lamete, au hidhari me sebetin, le wajet të ni, semham bidhalike mubina, thot, si kur mos tishte qërtimi, edhe frika prej sharjes si njerëzve, atëherë du të më kishe pase, du të kisha hapë gjoksin, du më thënë, për me pranu këtë fe. Du më thënë, pengesa e vetë me ka qenë, se aj nuk ka dasht që tjeti në nëshmum në popullin e ti, me thënë që edhe ky ndroj fej, nëse hinin fej të rej, e kështu me radhë, me gjithë se e ka ditë se ajo është hak, edhe e ka ditë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e fletë vërtetën, mirë po vetëm për shkak të kësaj, edhe si që shihet prej ndodhis për para vdekjes së ti, du më thonë ka qenë vetëm për shkak të njerëzve. Prandaj, duhet shumë me pas kujdes edhe për kësaj me marë mësim, pra mos mi kushtu atë shumë rëndësi se që ka thonë njerëzit, por dë vërtetën të cilën e shese është e vërtet, duhet me pasu
pa marë parasysh edhe nëse të kundërshton i gjithë njerëzimi. Prandaj, thot Ibn Kathiri, me gjithë se vazhdoj në shirkë deri në vdekje, dhe mirë për përshkakt të kësaj, Allahu ja ka lecu dënimin, si që zhvërtetu në hadith sahih, pra në hadith sahih që ka transmiton Bukhariu dhe Muslimi, Abasi, radhiallahu anhuma, djali Abdul Muttalibit, e ka pyet për nga merin sallallahu anhu sallem, ka thonë, oj dërgumi Allahut, a ka ndo një dobi Ebu Talibi prej teje? Dhe më thënë, ka pyet për vlajnë e vetë. Se thot, a i të mbron të ty edhe hidroje për ty. Dhe më thënë, krejt jetën për ty ka luftu, ka thonë për nga meri sallallahu anhu sallem, po, a i është në bregu në gjehenemit. Dhe më thënë, në fund, si me thonë, një pjesë vetëm të dënimit, edhe thot për nga meri sallallahu anhu sallem, po të mos ishte unë, do të ishte në shkallën më të ullët të zjarrit. Transmetohet prej Aliut radhiallahu anhu, se thot shkova të pejgamberi sallallahu alejhi wasallam edhe i thash, o i dërguari i Allahut, xhaxhaji yt, plaku i devijuar ka vdekur. Atëherë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thonë shko dhe varrose. Do thot kjo është qëllimi se kujdestarin, do të thonë edhe kujdesin për pejgamberin sallallahu alejhi wasallam e ka marr Ebu Talibi. Edhe më interesant është ndodhia me babën e Ebu Bekrit, radhiallahu anhu, i cili e ka pranu islamin për shumë vonë në vitin e çlirimit Mekke, dhe më thënë, mas çlirimit Mekkes, kur ka qenë për nga meri sallallahu anhu se Mekke, ka shku Ebu Bekri, radhiallahu anhu, e ka marë babën e vetë, edhe e ka prute për nga meri sallallahu aleyhi sallam, që me pranu islamin. Edhe atëhera i ka qenë krejtësisht i bardhë, dhe më thënë, mjekra edhe flokët, kanë pas ngjyrë krejtësisht bardhë, do thotë ka qenë në mosh shumë të shtyrë. Atëherë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam kur e ka pa, ka thonë, pse e prune këtë plak deri këtu, pse s'më the mua, unë do të kisha ardhë. Do thotë kjo është prej moralit të lartë të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, respektit për pleqt, edhe kjo duhet me ditë nëse dojmë me thirë në fene Allahut, se si duhet me pas respektin për njerëzit që ka i thresim. Kjo s'ka dyshim se ndikon të njeri. Prandaj, a i me njeri a ka zgjat, i ka thonë për nga meri sallallahu alejhi wasallam, e të shëhduen një Rasulullah, më thënë a dushmon se une jam i dërgumi Allahut, edhe a ja ka zgjat dorën, ja ka thonë për nga meri sallallahu alejhi wasallam, edhe e ka thonë shahadetin. Atëherë, Ebu Bekri, radhiallahu anhu, ka qa, për nga meri sallallahu alejhi wasallam, e ka pytë qka kije, ka thonë Ebu Bekri, radhiallahu anhu, si kur tishte gjagjajit, më thënë Ebu Talibi, të ta jep të dorën, në kështu edhe të pranon të islamin, do tishte ma e dashur për mu se kjo. Do më thënë, halo më mirë, tishte ba musliman Ebu Talibi. Mirë po, kjo është, do më thënë se Allahu e udhëzon kënd të doje, vetëm ai subhanahu wa ta'ala. Edhe për kjo ka, Allahu ka urtësi në veprat e ti që ka i ban të krijesat, edhe pa dyshim se ajo ka pas urtësi, kanë përmend djetartë që ka kanë mund me përfundu. Njëra prej atyre është që ka thonë i bënkethiri, nëse a ishte bërë musliman, mushrikët nuk do të kishin respektu, edhe nuk do të kishin pas frikë. Dëmë thonë edhe në qëfëse a ishte bashku me pengamerin së rëndonësëm në fejnë e rejë, si kanë thonë ata, atëherë nuk do të kishin pas penges, do të kishin luftu të gjithë bashkë, mirë po me që ai ka qenë fejnë e tyre edhe ka pasat pozitë në altë, atëherë kjo ka qenë një barjerë mes tyre edhe pejgamberit sallallahu aleyhi wasallem. Disa prej bidaxive dhe grupeve devijume mundohen me thonë se Ebu Talibi ka vdekë si musliman, sidomos rafidit, të cilët dojnë me shëntru dhe thotë disa njerës, pretendojnë se Ebu Talibi ka qenë musliman, edhe mundohen me sjell disa transmetime edhe trillime kështu me radhë, po të gjitha janë trilluara, dhe më thënë me udua. Nuk është e sakt. Dhe më thënë, këto hadithe janë sakta, se ka vdek në shirk, mirë po përshkak kontributit të ti, Allahu ja ka letësu dënimin.
Edhe Allahu ka thënë, wema aktharun nasi wa lau haraste bi mu'minin, dhe më thënë, shumica njerëzve, edhe në që fëse mundohesh shumë, nuk bëhen besimtar. Dhe më thënë, nuk është vetëm rasti e Ebu Talibit, ka gjithmonë të njerëzit rastet atila, pa marë parasysh se sa mundohesh, edhe sa përpichesh, edhe sa i sjell argumente, nuk e pranojnë hakun. Ka dhe një penges, dhe një qëllim ata që e mendojnë, i cili i pengon prej pranimit të vërtetës. Ka thënë Allahu, e femen zujjin e lehusu u amelihi, fara ahu hasenen, dhe më thënë si thua për atë që janë zbukuru veprat e ti të këqia, edhe ajme ndonë se janë të mira, fa inna Allahe ju dhillu me njësha, u e jehdi me njësha, dhe thëtë Allahu e devion kënë të dojaj, dhe e udzon kënë të dojaj. Fela të dheb nëfsuke, alejhim hasarat, do të ti mosu dëshpro, mosu trishto, mosu piklo për ata, inna Allahe alimun bima jasnaun, se Allahu e di se çka veprojnë ata. Do më thënë Allahu është i gjithdijshmi, edhe ajo është me i mëshirëshmi për njerëzit, si dhe është me i drejti, prandaj aj e udhëzon këmë të doje me dhuntin edhe mëshirën e ti, dhe devion këmë të doje me drejtsin e ti subhanahu wa ta'ala. Dhe më thënë se udhëzimi është vetëm prej Allahut, prandaj njeriu mos mendoje, mos ti vije vetë pëlqimi edhe mendje madhësia. Duhet me kujtu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shumë shpesh, gjithnjë, do të thonë, e ka shpeshtu lutjen ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, do thotë, o rrotullues i zemrave, forco ma zemrën në fenë tënde. Kur e ka dëgju këtë gruaja e tij Ummu Salama radhiyallahu anha, ka thënë, o i dërgumi i Allahut, a rrotullohen zemrat? Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, zemrat janë mes dy gishtave të Allahut, dhe Allahu i rrotullon si të dojë ai, nëse do ndonjë e përforcon dhe nëse do ndonjë e devion. O Allah, na udhëzo me ata që i ke udhëzu, na ruaj nga çdo e keqe me ata që i ke ruajtur, na merr në mbrojtje me ata që i ke mbrojtur. O Allah, na udhëzo dhe na lehtëso udhëzimin. O Allah, na ndihmo dhe mos ndihmo kundër nesh. O Allah, na bëj prej atyre që të falenderojnë ty, ty të adhurojnë, ty të binden, ty të nënshtrohen, të ti pendohen. O Allah, na e prano pendimin, na i shlyej mëkatet, na i fal gjinahet, na përforco kur do t'japim llogari para teje, dhe na i shëroj sëmundjet e zemrës. O Allah, na e përmirësoj gjendjen në përgjithsi, dhe mos na mbështet në vetveten tonë as sa një qast e as një moment. O Allah, na jep iman të përhershëm, diturit dobishme dhe udhëzim të drejt. O Allah, na fal ne prindrit tanë, djetarë të anë edhe të gjithë muslimanët dhe muslimanët. Na e përmirëso fenë e cila është qështja jonë kryesore, na e përmirëso dynjanë ku është jetesa jonë, na e përmirëso ahiretin ku do të jetë këthimi jonë, jetën tonë na e bëj shtim në gjdo të mirë dhe vdekjen tonë na e bëj rahatim nga gjdo e keqe. Wallahu a'lem, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabijina Muhammed, wa akhiru da'wana en ilhamdulillahi rabbil alemin. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً